E para pra, një pakt për të ruajtur 2008-ën, në fakt, po ta shofrësh me ftohtësi është diçka më tepër. Çfarë është më tepër tani që e kujtoi personalitet aktiv dhe kontributor i kohës në 2008-ën kanë qenë edhe ju? Po, un kam qenë atë, nuk kam qenë në parlament, po sigurisht pak rëndësi ka kjo. Pak rëndësi ka kjo. Pjesë kontributës publike të kohës. Quani si do doni. E rëndësishme është që kushdo njeri me dy parë mend që është në politik, do duhet kuptoj. Ai sistem i 2008-ës, ndryshimet që u bën në atë kohë, në mars të 2008-ës. Çfarë prodhuan këto 16 vite? Prodhuan këto rotacion elitash? Prodhuan këto përfaqësim më dinjitoz të publikut? Prodhuan këto kontroll të publikut ndaj deputetëve? Prodhuan këto tek e fundit deputet autonom dhe jo thjesht vetëm rreshta servilësh ndaj kryetarëve të partive? Dhe kjo duket se në sinkronizim dhe dakordsi të plotë të gjithë faktorëve dhe subjekteve politike. Sot jo. Është vetëm Partia Demokratike, jemi vetëm ne, të cilët. Po, ta them dhe unë, natko, për ai sa që kontributor mund të më quani, edhe pse nuk kanë qenë, po gjithsesi, unë nuk ish mangën përgjegjësive, për të kuptuar që ai sistem solli bjerrjen e demokracisë. Prandaj jemi sot në këtë gjendje ne. Prandaj jemi në këtë situatë. Prandaj vazhdon të paktën prej 12 vitesh vazhdon ende që Edi Rama të jetë dhe të kalcifikoj e të marrë gjithmonë e më tepër porcione të pushtetit që nuk i takojnë, po themi pushtetit politik. Po thosha diçka tjetër. That që është më e madhe se në fakt ruajtja e monopolit të 2008-s, çfarë është më e madhe se kaq? Sepse ajo se çfarë kërkohet sot nga publiku shqiptar dhe këtu nuk e boj besoj se është një ndjesi e brendshme e publikut shqiptar është lënia pas e së shkuarës 33 vjeçare. Pra të këtij mentaliteti sovjetik që pushteti merret dhe mbahet me çfarë do lloj force, me çfarë do lloj mjeti, pa moral, dhe ajo se çfarë po ndodh praktikisht është një ringjallje e pikërisht kësaj simptome të vjetër, ku ata të cilët, bajlozët e politikës, bëjnë sikur ditë të nzihen, njëri e quan tjetrin armik, tjetri e quan kufo me vdekur, apo jo, marri mënë se si Rama i thoshte Berishës. Një memorin e kemi për të gjitha etiketat pra, tue, keni fjallër shumë të pasur kërë bëhet fjallë për etiketat në politikën shqiptare. Po flasë për Rama dhe Berishën. Po flasë dhe për Rama dhe Berishën në këtë rasë, se unë jam i kujdesëm, jo, nuk personalisht jam. Personalisht nuk e i kishë asja. Kështu që mirë është, të më thënë që edhe simptomën sovjetike të ndëshkimit kolektiv, mirë është të heqim. Por, ajo se çka ndodhur dhe që është realitet, në fakt është njëri dhe tjetri shajnë ditën e puthenatën, dhe praktikisht ja ku ndodhi. Për një nga çështjet më të rëndësishme, që është reforma zgjedhore, instrumenti më i fortë sot që i jepet publikut shqiptar, i cili të bjem dakord, të paktën edhe si nga sondazhet, po themi të opinionit publik, janë të neveritur nga kjo formë e vjetër politike 30 vjeçare, ja mohuan më së fundi me sukses me sa duket, me marrëveshje, ja mohuan këtë mundësi, të paktën deri tani. Pra është megjithatë, ringjallje, më fal, ta përmbyll, është një ringjallje përsëri e 30 vjeçarit të bajlozëve të vjetër të politikës dhe mbyllje së mundësisë së publikut që nëpërmjet votës, instrumenti që ka, dhe nuk është vetëm kaq, në fakt, po vetëm po flasim për drejtën e votës, t'ia mohojmë publikut shqiptar.